duke përfshirë edhe draftin. Unë kam thënë që drafti që paraqiti për statutin e komunave në veri, duhet ishte shpërndarë tek qeveria Kurti, edhe pasaj edhe tek faktori ndërkombëtar, tek miqtë e Kosovës, tek Gjermania dhe Franca. Dërgimin janë shmërisht vetëm tek faktori ndërkombëtar, duke anashkaluar Kosovën, ndoshta edhe Beogradin, nuk është duket sikur është një përpjekje që kërkon ta mbajë zotin Kurti në kështjellën e tij të refuzimeve të vazhdueshme. Pra, nuk është një përpjekje krejt e sinqert. Unë do doja që nëse zoti Rama përfshihet në një proces të till, si kryeministri i Shqipërisë, natyrisht, jo si Edi Rama si person, duhet ishte më i drejt për drejt, më i hapur dhe sigurisht që unë nuk them që të bëhet çesharak, por duhet të mbaj gjithmonë themi interesat e Kosovës si prioritare dhe pastaj të shofi interesat e tjera, sepse ne nuk kemi fuqin si shtet për të përcaktuar sjellje geostrategjike të rajonit. Ne kemi maksimumin e fuqisë tonë të ndikojmë tek shqiptarët në rajonin e Ballkanit.